për Shqiprin, si e ledzuat ju? Sigurisht që është një lajmë i mirë, për rësue se progres raportet zhvillojnë duke ditur që Shqipria është në rrugën e bashkimet e Europian dhe kjo është në fakt diçka të përpozitive, është një dëshirë e populli që ka ko që jo vetëm është artikuluar, për është luftuar për këtë gjë që me fillimet e lëvizjes demokratike. Sigurisht raportet diplomatike të, të bëhes, pa marësish se prekin të gjitha që është jetë mm -hmm. kërësore uh, që faktikisht eksistojnë në Shqipëri, bështila me një gjut diplomatike dhe kjo nuk është vetëm për Shqipërin, kjo është edhe për gjithë vëndet e tjera të Balkanit, të cilat oh. kanë të njëti në uh, uh, raport progresi. Por, ishte një gjut diplomatike kjo e gëndzat të sot kërë foli për zhurtar dhe politikant të korruptuar që janë për paras pakut? Për... Jo, kjo është një realitet, që ka të, të tjelë, po problemi është pak me i thellë për mëndimin tim. Mh. Por dalim njerë në realizimet e Shqipëris. Progres raporti për mëndimin tim në një farë mënyrë e ishte shumë kritik, me duke evidentuar të gjitha problematikat që fillojnë, që nga funksionimi i shtetit ligjor, që nga institucionet reforma në administratën publike, në prokurimet, në qështje e korupcionit, po? që në Shqipëri djetë, jo vetëm nga, nga raportet dhe bashkimit e Europian, po dhe raportet e qëndrave tira vendimarshë, po? duke përshirë dhe departamentin e shtetit, thuet që korupcioni qëndrojnë në gjitha nivellet deri në nivelin më të lartë të administratës. Por të faktën ka pasur përparim. Shiko, këtu duat andaj, mm -hmm. duat them që e, ka përparim. Sigurisht, po? gjdo uh, asë një vënd nuk qëndronë në, uh, në statu ko, ka përparime, po ca është kjo përparime. Dhe duhet ju them, sot po shikoj, një ku qëndronë me përgatitet që bëjnë gjithë uh, vëndet në, në, në progresin e tyre për të integruar sa më shpejt vëndet e Balkanit mm -hmm. përndimorë, në bashkimin e Europian për vitin 2023-2024. Po, dhe si Shqipëria si, si është renditur? E para, po? edhe vlerësimi është nga një dërin 5 pikë. Mm -hmm. E para është Malizi, e cila po? ka apur, po thuaj, shumicën e kapitujve po? të tyre, të me ndonë që ta përfundoj gjithë procesin në istë e shtatën, dhe është e pregatitur në 28-ën. Por ajo që më bën për shtypje, që është Shqipëria që ndronë pak më lartë se Kosova, dhe Bosnia e Zegovina e cila është akoma vuar nga problematikat të sajtë brëndshme politike, sociale e tjera. Por Shqipria është shumë pak dhe se Macedonia. Në më thënë, në pa kjo se ko... Pa Po, pa se ne hapëm kapituj, Ma Macedonia blersohet nga uhum. institucioni i bashkimit e Europian me 3.09 pik, kur Shqipria është 2.87. Në, në, në më thënë, cilat janë mundësit, përmërësishë perspektivës, përmërësishë bështetjes, por ne nuk kemi bërë dhe ato, ato gjërat të nevojshme të pakëtën për të qenë më mirë se Macedonia. Nuk po themi që Shqipria mm. uh, me këtë vetë deklarim duhet ishte shumë më për para, por ne jemi pak më për para Kosovës pa? në, në, në progresin e, e përgjithshme, mm -hmm. por jo më shumë se Macedonia. Dhe së dyti duhet të themë, vlerësimi këti raporti, pandaj e oh. thash që ka një gjut diplomatike, mm -hmm. shikohet në krasim me raportet e vëndeve tjera. Unë sot pa dako të shikoj raportin për Kosovën dhe raportin për Shqipërin. Mm -hmm. Raporti mm -hmm. për Kosovën ishte shumë më pozitiv, se dhe arritjet e demokracisë së re Kosovare janë shumë më domethënse, se sa raportet për Shqipërin dhe janë një sër problematikë.